Shqipëria po përballet me një rritje të lartë të çmimeve që prej fillimit të luftës në Ukrainë në shkurt të këtij viti. Inflacioni arriti në 8.3% në muajin tetor, rreth 2 herë më i lartë se në fillim të vitit dhe më e larta që prej 2 dekadash. Pasojat e luftës po dëmtojnë në vijimsi gjithë zinxhirin e furnizimeve në tregjet ndërkombëtare, pasi Rusia dhe Ukraina janë vende të rëndësishme në eksportin e gazit dhe dritrave. Kërkesat janë më të larta se ofertat dhe shtrejtimi i burimeve të energjisë në eurozonë ka sjell një inflacion të lartë mbi 10%. Bankat qendrore në mjaft vende të botës, si dhe ajo qendrore europiane, po rrisin normat bazë të interesit me qëllim për të frenuar rritjen e çmimeve, një politikë që po e ndjek edhe Shqipëria. Banka qendrore e Shqipërisë ka ndërhyrë 5 herë që prej muajit maj, duke çuar normën bazë të interesit nga 0.5 në 2.75%, që gjithsesi mbetet nën mesataren historike të dy dekadave. Kjo mas synon të sjell ulje të çmimeve përmes uljes së fuqisë vlerëse, pra të kërkesës. Por kjo nga ana tjetër pritet të sjell një rënje ekonomike në 2.6% gjatë vitit 2023 nga 3.7 që parashikohet të jetë këtë vit. Sektori i parë që ndjen pasojat e ndryshimeve të politikës monetare është ai bankar, pasi me rritjen e normës bazë të interesit, kredit shtrenjtohen për qytetarët dhe bizneset. Pra, një klient kur merrte një kredi i kushtonte diku këtë 3.8%. Ky 3.8% përkthehet në një këst mujor, që është X, le të themi, sipas madhësisë. Tani ky 3.8% ka shkuar 7.74. Pra, kujt po indeksohet kredia, do paguaj 37% më shumë në terma mujor. Është i përllogaritur hipotetikisht me një kredi 10 milion lek që mendoj që është kredia e nevojshme për të blerë një apartament. Drejtori përgjithshëm ekzekutiv i bankës Intesa San Paolo Albania i tha zërit Amerikës se i konsideron të nevojshme masat e bankës qendrore, por shpreson që ato në të ardhmen të frenohen. Rritja e normës bazë të interesit mund të sjellë për bankën më shumë të ardhura për momentin sipas tij, por në një plan afatgjat ka efekt negativ, pasi kreditimi bie dhe kreditet këqija rriten. Në rast se rritja e normave të interesit është shumë e lartë, kjo mund të sjellë një efekt negativ në ekonomi dhe madje ta reflektojë këtë efekt negativ te klientët që marrin kredi. Këta të fundit do të ndikohen tek aftësia e tyre ripaguese e vlerës së kredisë. Pra, natyrisht ne jemi të shqetësuar për situatën. Madje ne po përpiqemi të kuptojmë se cili do të ishte ndikimi këtyre normave të interesit te klientët tanë, si dhe të përcaktojmë dhe të parandalojmë çdo rrezik të mundshëm nga rritja e kredive me probleme. Autoritetet e Bankës së Shqipërisë nuk shohin rrezik për bankat tregtare, pasi sipas tyre ato janë të mirë kapitalizuara, kanë likuiditet dhe rezistencë të lartë ndaj goditjeve. Por bizneset që duan të marrin kredi sipas ekspertëve, pritet i transferojnë kostot më të larta të kredive në produkte që shesin dhe shërbimet që ofrojnë, ndaj dhe banka qendrore parashikon inflacion në rritje gjatë muajve në vazhdim dhe më pas gjatë vitit të ardhshëm një reduktim të tij. Por rreziku mbetet gjithnjë prezant për ekonominë, kjo dhe në varësitë e ecurisë së tregjeve ndërkombëtare sipas autoriteteve të Bankës së Shqipërisë. Dy faktorë do të luajnë rol në këtë reduktim: stabilizimi i çmimeve në tregjet e huaja dhe në fakt të dhënat e fundit tregojnë që një gjë e tillë ka nisur, dhe faktori i dytë është politika monetare. Normalizimi i saj, rritja e normës bazë të interesit do të sjellë një ekuilibër të mirë midis kërkesës dhe ofertës dhe do të lehtësojë presionet inflacioniste. Aktualisht pasiguria është shumë e lartë dhe parashikimet shoqërohen me skenar rreziku, të cilët gjithmonë janë në kaun lart për inflacionin dhe në kaun rënës për rritjen ekonomike. Kjo veçanërisht në rastin nëse kemi lajme të këqija nga Evropa. Një prej rreziqeve që bart rritja e normës bazë të interesit lidhet edhe me shtrenjtimin e borxhit publik. Qeveria në vijim do të paguajë më shumë interesa për këtë borxh, i cili gjithsesi vijon të mbetet i lartë. Në kuadër të buxhetit përgjithshëm të shtetit nën kupton rritje të shpenzimeve për një diçka që sprodhon më para, pra janë shpenzime pasive të qeverisë, ndërkohë që këto para nga diku ajo duhet i heq. Dhe nëse nuk do të rrisë taksat dhe borxhin, atë çfarë do bëj? Do të rishpërndajë shpenzimet në ekonomi, që do thotë më pak para për arsim, shëndetësi, infrastrukturë, rrugë e kështu me radhë, që do thotë një shtrëngesë e mëtejshme në mirëqenien e përgjithshme. Qeveria është zotuar ta ulë këtë vit borxhin në rreth 71% të prodhimit të brendshëm bruto nga 73 që ishte në vitin 2021. Autoritetet e Bankës së Shqipërisë mendojnë se efektet negative të rritjes së kostove të këtij borxhi pritet të zbuten nga rritja ekonomike, e cila për vitin e ardhshëm parashikohet e ngadalësuar
por gjithsesi pozitive rreth 2%. Por në një moment kur ekonomia është në rritje dhe në fakt politika fiskale është në kaun konsolidues, kjo do të sjellë uljen e borxhit fiskal. Në vlerësimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar në muajin tetor, edhe pse nënvizohet se ekonomia shqiptare ka përballuar goditje të shumta relativisht mirë, sërish autoriteteve u vihen në dukje vështirësitë që sjell borxhi i lartë publik në përballimin e krizës globale të ushqimeve dhe energjisë. Fondi këshillon konsolidim fiskal, mbështetje buxhetore të përkohshme për shtresat në nevojë, shtrëngim të mëtejshëm të politikës monetare, pra rritje të normës bazë së interesit, si dhe rritje të eficiencës dhe besueshmërisë tek financat publike. Dhe në një teren të panjohur, si pasojë luftës në Ukrainë dhe ecurisë së tregjeve globale, sfidat për të patur një ekonomi të qëndrueshme mbeten të mëdha. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.